hişam neked cami, neked dit mare, neked dit cumale. Allahu efendim, për të minjat e dhijat shumëta, dhe të vazhruesh me me të cilat aji, vazhdimisht neve të vazhdo dhe nga bekaton. Allahu efendim, ashtu si që meriton maldinja ki të falenderohet. Dëshmëj dhe të karej, se nuk ka hyri që meriton adhurim veç Allahu të gjelar, i cili është një parivar dhe fauta. Dëshmëj dhe të karej se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është rab dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu ve ta'ala e urosi bardu në pejgamberis. Salavatet dhe selamet që fshim i këtë burë, i familje ti të pasë të ndeshme, mi shok e ti fisik dhe të sinqer, dhe mi gjithë besimtarët të ndjekin rrugën e tyre dhe ditë me një. Sot, në këtë kuzve, dëshiroj që të paraqes për a jush, disa ajete nga Kurani fisik, një të regim, se si Allahu Dhul Gjelal, i shpërblen ata që bëjtë mirë, dhe si Allahu i ndërshkon ata që mohojnë, Allahu me të mirë të ti. Këtë regim Allahu Dhul Gjelal në esjel në surën e cila e ka emin e në gjinë. Ajeti 14, 15, 16 dhe 17. Të gëndë për e gjinatë, se edhe ata si kur se njerëzit ndahan dyta vore kërësore. Besimtar që besojnë Allahun dhe i nënshtrohen madhisë e ti dhe i qenë të vend punët e ti dhe jo besimtar, kryeneq, zulum qarë, që pastaj Allahu dhe gjelar i ndëshkon, i denon, me denimit të padurush me në dunja dhe në kjerë. Dhe dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. فتقول الله ابو جلال اترجم شارين شندريم تاجينا وبربيت التر الثوين هذا. باش تبغي سن ميسي طون كا مسلمان بسيطار. ذكا يو بسيطار زلوم شا. اعتاشي عن مسلمان ata e kanë dy edhe e kanë gjerë udhëzimin dhe rrugën e drejtë. Kurse, ata jo besimtarët dhe zulumqarët, ata do t'jenë drunë e gjehenemit. Ata do t'jenë drunë e gjehenemit. Dhe pas të e thotë, po anë lo istekamu alë të tarifa kira eskajna unë në gëdeka. E me konë se, ishin vazhduve në udhën e Zotit, atër Allahu do të jep keshi me bollët, do të jep keshi me pereqet, li neftina unë fi, për t'i sprovu ata edhe me të mira, dhe ajë që atë me shpina në urzimit të Zotit, për mendjes e Zotit, ati dhe Allahu i kemi përgatit dhe shkime, buar, të telash, të denime, pa të duash me përta në të njërë dhe në kërë. Nga ty të regjit, që fletë fillimisht për e gjinatë, e pastaj përpëndon si rejë, definicion, se kejtë dë njoja nga në dy taborë. Tabori i muslimanve, i besimtarve, i devoshmive, njerëve që kanë frikën Allahu për gjelar, që i qenë për punët Allahu subhanahu wa ta'ala, që largohen për harameve, edhe të tjerët që janë qafira, jo besimtar, zulumqar, arrogan, armisor, padrejt, e kështu më rap. Njërës që nuk dhe i medisht në Allahun, asë për punat e ti, asë për ndalesat e ti, e asë për
bereketet dhe tira që Allahu vazhdi mishtë e jakë nërë. Të dy të vore, se na shpesh në ndonë, si dhe mos të kohë të krizave, me parashtru pyetjen, a po valë, pse ndodhi këto kriza ekonomike? Pse ndodhi këto kriza politike? Pse ndodhi këto kriza sociale? Dhe për me dhonë të zgjidhjen, Allahu Xhelal të regon rrugën e njerëzve të mirë dhe fundin e rrugës njerëzve të mirë. E të regon rrugën e njerëzve të qitë edhe fundin e rrugës e njerëzve të mirë. Njeri i mirë bonat nësa aj e një të mirë. Andre Allahu Subhanu wa Taala që ka fa ulaike fa men esleme fa ulaike të harrallu rëshada. Ata e kanë bëjtë punëzikin. Rrugën e Zotit dhe kanë qitë. Andaj sot, mës më pasnili si u kishpi e më ardhë në gjami, me marë gjumonë, se kishi pitu se rafin e gjumonë, edhe për e qedit e kësaj ditë të marë. A më kini darë kishpi e, kini marë aftesin, edhe një hisë në gjami, me e krymi obligim, ka që Allahu për gjelar, dhe pasaj Allahu me vashë përpliju me këtë përë, këtë hape, këtë vepra, me shpërtimet e tjetë për përpëshme. E kini, edhe e gjonë, se cili njeri që e vip u dëzimin e gjanë, dhe për të shkapin na e kemi borç, baba në shpijen e vetë, nona dhe fmit e vetë, hoqen gjamin e vetë, drejtori shkollën e ti, kryetari komunën e ti, kryetari shtetit e ti, se cili e ka për borç që, tua i shtije njerëzit me e vip vërtetën, me u luptuut vërtetën, mos me ndejt indiferent, këtë mendit ka dhënë Allahu me e shfrytzu, për me e njoftu Allahu dhe me e madhu atë, me e shtu të ashërin për për te dhe frikën për i ti. Shtu, duhet me me vëndu me simtarë. E pas taj, qka fiton? Fiton bereqetën. Qikoni, qfar terminologjie përdojë Kur'anë? وَلَوْ أَنِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا dhe po që se ata do të vazhdojnë në rrugën e Zotit me namazin, me agjërim, me zeqat, me ibadet, me respekt me nanës dhe babës dhe plakut dhe hoqës duke urujt për aramëve, për vjetjes, për lenës, për kamatës, për gëleshtave, për gjinëve, mashtrinëve atër që kanë do të Allah do të qëjtë shi me bollët dhe bereqet. Se shini si shini, ka mundësi me qenë bereqet, edhe të mira e begati, e ka mundësi me qenë gazet edhe të shkip, e një të shini. Nëse vjen qenë nga dar, e bush tokën me uj dhe jetë bereqet, por nëse vjen rëbesh, me shpesit madhe, e bën përshimit dhe shkatron dhe të fëllimit. Në vitin e kaluar të ishtë të dëshmitar të vërshimeve të mëdha që ndodhën për shembull në shkollët. Dhe u dash gjithë populli shqiptar anë e mbanë me bo aksion humanitar për të ndihmu ata. Andaj Allah tha, do t'i qëjtë shi të begat shëmë me bereqet. Nuk tha vetëm shi, se ai shi ka mundësi me qenë dëshkim, ka mundësi me qenë bebim, ka mundësi që të shpia që i hinë ndreq me najprish. Për një saat, ti të shdash 20 vjetë, 30 vjetë me ndrejsh, ta qërë Allahu më gjelarë një shi, edhe për një saat, ta për një shi, e ke ndërtu me mund edhe me ndjekës. Nëse, nuk i ki respektu e vizit ligjit Allahu më gjelarë. Ama, jekon dhe si ta, jekëshet Allahu, i ki qërë me kunën të Allahu, atër Allahu ka qërë në shiur në bereqet. Me të mira, me të vidu prej ti, jo nuk po azam për ti. E nërën tjetën, po amë të pasitur, ata që janë zullum qarë, që kanë kalu kufi, ata që janë kryeneq, ata që mundohër vidat Allahot karshe, e mu shtim me fuqinë Allahot u gjerat, po, dykushtët atë ka, si njerëzi ka, fatkesish, halal ka, qak si njerëzi që mëndej se, ta ka ati i dynë me fuqia, ty me punët për i ka të kashri fuqisë. Mirë po, qëka ndohë me ta? Allahu Subhanahu wa Taala thot, na tregon se ajë që akën shpinën u dëzimeve të Zotit, nuk e ndjekë
ki Allahu yeb azab që shkon vazhdimisht në uri e tu po iman. Është interesant se Allahu subhanahu wa ta'ala kuptimin e fjallës sa'ada i thuhet eskalim, zhvillim, rritje. Dhe më bon, kur njeri u jakten shpinën Allahu edhe fesën ti, shkon azab i Zotit të urit për te. Të bu ma i madh e ma i madh. Dhe për këtë shkak na sot e shohim botën pa, e cila ka zhvillim industrial të madh, ka zhvillim shkencor të madh, ka zhvillim ekonomik përgjithësi. Mirë po a janë rahat, nuk janë rahat. A janë qetë, nuk janë qetë. A janë sigur, nuk janë sigur. Pse? Sepse sigurin dhe qetësin nuk ka sjell pasuria. As pushteti, as forca, sigurin dhe radit ka sjell imani, besimin Allahu në gjitha. Atë e në kemi në histori poder dhe edhe të kalume shumë shemë. E njerëzve që kanë arrit gradat më të lartë në pasuri, në famë, në pushtet, mirë por hapë nuk janë bërë. Pse? Se përën një monë. Andaj Allahu u gjelan e të rëmë këtën Kur'an të thotë, ku fletë për Ibrahimin a.s. dhe ata që ecën udhës e një a.s. ishin pak, edhe më shrik, në onën tjetër që i shumë, fa ejnë u lëferiqejnë e hapë bil emë, cili për këtyre të grupeve e meriton sigurin, rahatin dhe qëtësin, u jetë gjëvaf Allahu në gjëra dhët, e të dhina amenu, u lëm jetë një su iman në humë bidhun, u lajke në humë në emë në vohë më të dhun. Ata që besojt Allahun, dhe besimin e tyre nuk e përzit me shirë, nuk e përzit me zullum, atyre të konë siguria dhe ata janë të kudë, zupalit, ata janë të mamë të zullum. A në siguria dhe atyja dhe qëtësia nuk fitohet pa iman, nuk fitohet pa punë mira. Në e të rëmë këtë Allahu u gjëra në e ditë dhe këtët, me në amile salihan min bekerin au untha o hua mu'minun, për e në hëjetë në u hajatën të fajjiba. Kujtë që bën vepra të mira që më mashkull apo femë, dhe besën Allahu u gjëra, ajnë i kamerit u jetën kanshme dhe jetën. Andaj, dhirje dhe apel e linis, që mendejnë se rahatia dhe qetësia dhe lumturia është me pas shumë pare. E si një vidua të pare, të vjerë. E si një vidua të pare, të rejnë. E si një vidua të pare, të shikë haram. Gjitemi nga bimë e ki, së tje i ri, shpizë rasin dhe të gjërë në asiatin e hoqës, shpizë rasin dhe të gjërë në asiatin e babës, së t'je i ri dhe me ndonë se pasuria është do gjënë, po ne e se ku t'a bësh pasuri dhe t'a kupesh, që ki pasuri zdo me thonë që i gjumin e ki më rarë. Që ki bo shumë pare zdo me thonë që i bo ma i mirë. Që ki shumë pare zdo me thonë që je aj që vendosë për njërzit. Për këtë rrasit, të rashët dhe sprovat shtohën e Zotin më se kohë, aj që e fitot me haram, i bohat azab, dynion, para se mi bohat azab në këtë. Po edhe ati, që e ka pushtetit, edhe me ndonë sepse e ka pushtetit, qka të dënë mundet me bohë. Edhe poplën e shkret, e të pambrojton, që ndoshtë edhe nuk e gritë zani sa duhet, me ndonë se mundet me të menuj, mundet me shkerë, mundet me i bozullon, edhe ati i thejnë një gabim e kipë. Nga du me zullumit dhe patrecis, përdore pushtetit për të mirën e njerëzimit dhe shëqëris, përdore për drejtësi, përdore për të avujt pokën nga zullumit i tjerëve, nga zullumqarëve tjerë, e mos i bandi me zullum se sot t'jem pushtet, ne të t'jem e rapi pushtetit, atërë dhe t'i ishtë kofendumin e në shmum, ama vonë ka me qenë. Atërë dhe të ishtë të teshtë, ko një gjëshë, ama vonë ka me qenë. Andaj nuk duhet me qenë kjo punë vetëm lakoje, vetëm program që shkruat edhe promovohet gjatë fushatave të ndryshme, por duhet me qenë cilësi e pandar e jotja edhe kërje në shpitone,
jeton e punë për ekspertime popullit. Që fatkesisht, kur i bëjmë në të njerëzit me lafet e mire që në e bëjmë, në duket se matë një që ta s'ka. E kur e shojmë me veprat, dalin matë qia të mundshme të në të bëndë në të kohë. Andaj, Allahu më gjelat, për njerës të këtilë që fjarë, i kanë si dhe bushi e punë që kur bushi, në dhëtë për anë të uqibullum e të sërëmë. Për qenë dështë nga famje këtyre fizike, dhe dështë jenë orator, ama zemër të kanë të kalpë edhe punë të kanë të dhe për të shkak, muslimoni dhe allohët për tjerë dhe jo vetëm me lafë, jo vetëm me deklarat, jo vetëm me në muhabet, por edhe në punë, edhe në jetë, edhe në familje, edhe në jetë e përdiqme, andaj jo rasisht Allahu në Kur'an, vazhdimisht e lidh imanin me punët e mira, e ledhina amenu wa amilu salihat, ata që besojnë Allahun dhe bëjnë vepra të mira. Nuk e ndau veprën e lidh të imanit për me tregu se nëse vepri na me qenë si duhet, edhe me i meritu këtë mira Zotit, atëra duhet me qenë njerëz që e vërtetojnë, e argumentojnë fjalën e tyre me veprat e mira që i bëjnë. Andaj, ta ajeti që i lexuam nga Kurani Krishtlik, na tregojnë se Allahu më gjelar njëzit i sprovon në jetë. I sprovon njëzit me të qia, dhe zakonisht kër i sprovon Allahu njëzit me të qia, u bëjnë sabë. Mire po shumë herë Allahu i sprovon njëzit edhe me të mira. E kjo është një meselë që shumë kush një prendesh se ka kuptu. Andaj dhe të Allahu të andri, në të kime honë fi, në jacëjmë shiur me mollët dhe bereqet, për t'i sprëru ata me këtë beleqet. Juk është të hoqa ka mundësi që Allah me në sprëru me të mira, po po, Allah u tjetë pasuri, Allah u tjetë fa, Allah u tjetë pushtet, me të sprëru a dhe t'esh falenderuës i Allah, apo dhe t'esh mohuës i këtyre të mira të ka në po. Me sprëru e, a dhe t'i shpritësh të të mira në gjyra që e knasin Allah, apo dhe t'i shpizësht të gjera që e i dhejnë Allah. Na jemi të shpita, të shumë pasanika, të shumë njëzën dhe famë, të shumë njëzën dhe pushtet, mirë po dalim ka për njëni që në tjetër. Njëni pasanik i cilë e vipën pasurit me halat, me tjetës, me punë, lodët, raskapinet për me vipu rëstur me halat. Po dhe ku njënë puna me harqu, mundohet me arqu ati ku është i knaqën Allahu. Në punë të mira, hajrate, nërtim gjamive, nërtim qeshmëve, nërtim shkollare, ndim studentave, ndim zanësve, ndim akabas, fara, ku dhe që ka nevoj, aje është i pari, ose është për i farë, ati. Dhe lënë të i pasën, edhe i tjetëri, i cili e para nuk shikon se si e këtë të veskën e ti. Se shikon është haram, është halat, në i qëllim e rësi është e këtë pare. Pastaj, kër vjen puna me argju, dhe se me argju a i mbetë e familjën e ti, ati ku ka nevoj, a kranoja, parepisi, ku ka ra, a i shkon me argjën, ati ku zhuhën të halame, në për kafe, në për muhabetet, kota, në gjera që e i dhe në Allahu, subhanu, dhe dhe andaj Allahu më gjelale sprovoj edhe këtë edhe atë. Këj pari i neti i sprovës ka shirë, duke thotë Allahu e fatoj për këtë mirë. Duke shvizu këtë mirë gjëna që e knaqin Allahu. I dyti, Allahu ja dha pasunin për ajë, mese me e hargju, ati po është nësi Allahu të hargjën gjela që e dhe Allahu. Andë nuk i bëni sabër sprovës në të mirë. Edhe ati që Allahu ja dha pushtetin, mese me shvizu pushtetin për me përhatë drejtësinë, me përhap barazin, me përhap të mirë, me ofru kushte më të mira për jetë, popullit të vetë, a i e shpizoj për më pasunu vetë. A i e shpizoj për me po pasurit mare, që ndështë ta me mund edhe me tjerë skurski që me mujtë me arim. E dalën këj pushtetar, për ati i cili, nuk e argën pasurin e shkejt për interesat veta, për dhe dinarin e fundit e argën në interes të popullit të vetë. Në historisë të me këri pasë si pushtetarë, të shumë prej ty me zakët një shkohë Allahur të përmetit, Omer ibn Abdurazizit dhe Rahim Allahu të arë. I cili, kur filojke me bo punë të shtetit e ka,
kalke e kalke qirin apo kandidin e shtetit. Dhe kur e thos ke punën e shtetit e shimke e kalke kandidin e vet, e kalke qirin e vet, dhe ke se këtë janë punë e mija private, dhe nuk kam drejt në arxhu pasurin e shtetit për punë e mija private. Ku janë të njerës, ku janë të njerës sot që e kanë pushtetin, ku a keke dhonë pushtetin edhe ku e kanë drejtësin e tyre, argjimin e fondeve dhe vjetëve materiale në interesin e popullëve. Të radhe ata, si kurse është shembulli i mirë i kryetarit komunës Hanit e Rezit, i cili, si pas analistave dhe atyve që përcjellin punën e kryetarve të komunave, pa parti politike është po kryetar komune, nuk ka kontekst dhe i fejës, krenohet që është musliman, dhe qka, dhe nuk e prej pasurin e popullit, por kundra si, hakin e vet e len se me, ato që i ka për arqime personale, i vet për deri më tash, prej kryetarave të komunave shqiptare, që bugjetin e shtetit e popullit që e ka në arqu për veti, për naft e për benzin, a i se ka prej e kalon me qenë në kasën e komunës. Që e rëmë këtë punë? Ku që e rëmë këtë punë? Friga për abarë, se njerëzë mund është ku po hinge sa dush, me njerëzë mund është ku ma vesh edhe me i krecis, ama Allahu së një. Dhe për këtë shkak Allahu të rrët e i dhe këtë të shemur, të besimtarit edhe të qafirit, të drejtit dhe zullumqarit, dhe në kemi nevoj, të mali plomësime dhe të vjetit, e të kemi parasysh vazhdimisht në jetën tonë. Cilë dhe në plomësime? E para, se vazhdimisht, popujt dhe shoqëri, popujt dhe shtetet, nëse lidhen për Allah, ecin urdhës Allahu, respektojnë urdhën e Allahu, largohen prej ndalesave të Allahut, atyre Allahu u çon bereqetin e tij. Dhe për këtë ka shumë ajete kuranore, ku Allahu e ka potencuar Kur'an, e ka thonë, ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض وتسع قوبلي إبادة فسنت الله ليان تبشم ناكنا نأتشيل دير إجيل تبدوكس مبرجيت التوم أذا يكوش بسيبي فار لذا زمن الله أثقوس الله زبطيقون الله كما فاس بركيت الله إذا كنت تشتكوت Nëse ti nuk e lirë zemrën me Allah, nuk e të kudës Allahut, nuk i zbatën kur në të Allahut, nuk i që me frikë për të pilat e të Allahut. Porosia e dy, është se edhe bëllëk u është sprovë, i në është sprovë me eronë, në kina pa shumë njërës, me emna dhe famë, që kur Allahut i ka sprovu me të qia i ka më balë të qia dhe. Kur Allahut u dha pushtet, kur Allahut i bënit fortë, ata dështuan edhe ranë e të rritë. Andaj, kemi pa edhe shumë fukara, sa ishin fukara, ishin gjami, sa ishin pasuni, qërkulloshin, rotulloshin rreth haqallarve edhe deseve dhe me gjlisëve në sjatëve, pak ja qeni Allahu dhe në riskut, pak i dha Allahu pasuni u habit, e arej gjami, e arej hoqën, e arej nasihatin, e arej Kur'anin. Ska më vakt e për gjami se në kafe e qesë sa bojë. Ska më vakt e për nasjat se zemë e ka mush me gjyma. Andaj sprova e madhe është me të mira, ma e madhe që me të kria, tëtë Allahu dhe lirat, po ne vlua ku mbil hejri, o shëpri fitne, ju e sprovoj në ansime të kria, ashtu me dhe me të mira, me qenë të lashë të vështëci. Për ju, dhe porosia e tretë, dhe mesajë i fundi që e rodit, nga të shahit e të rëonit, është se me akti shpinën islamit, me akti shpinën Kur'anit, me akti shpinën urzimit të Allahu, ajo pa tjetër ka me që në nënshmim të njën, në dëshkim të njën, dhe në dëshkim për dalin për Allahu Subhanahu wa Ta'ala, edhe këtë dëshkim vazhë të shtohet, nuk faksohet, rritet dhe bëhet edhe ma imam, ashtu si që të mënë Allahu dhe lërë, në Kur'an për dhëtë, فمن يريد الله ان يهديه ويشرح صدره للاسلام كان رب الله من وزوه يهاب جوكس والاسلام ومن يريد ان يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كانما يصعد في السماء اخيك الله من ظن وزوه اتلان مشتمش
shpirtin, edhe e njëjtë një kushtisë në shpirtin e tij, sikur se do të mbidhar shpirti me trupin për shkak të presionit që ia bën gjunoi dhe mos besimi në Allahu xhelal, si dënim i shpejtë për të në dynjë. Elusim Allahun subhanahu wa taala që na bën nga kategoria e besimtarëve, që besojnë në Allahun, ndjekin rrugën e tij dhe fitojnë shpërblimin për tij, e mos na bën për atyre të dëmtarëve, kriminalëve, krenëçve, mendjeblejve, e qafirave që nuk e njohin Allahun, nuk ndjekin rrugën e tij, edhe fitojnë në shpikën e tij. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa la aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa al zalimin wa salatu wa salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Muhammed ibn Abdullah al-Mabuti rahmeten lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmid din. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن